Situata e fruthit në qytetin e Korçës sa vjen e rëndohet. 15 persona rezultojnë të jenë prekur së fundmi nga virusi vdekjeprurës në qytetin juglindor. Fillimisht rastet janë paraqitur në urgjencën e spitalit, ndërsa janë drejtuar drejt qendrës së shërbimit publik. Në një intervistë për Report Televizion, mjekja Merita Kroi ka treguar se janë marrë masat më njëherëshme duke u kryer vaksinimet. Ka pasur disa raste, për të cilat më njëherë sa kemi marrë njoftimin nga spitali rajonal i Korçës nga reparti infektivit. Nga ana tonë si epidemiologji të drejtorisë rajonale të shëndetësisë, janë marrë masat të menjëhershme duke bërë hetimin dhe duke vaksinuar me njerë personat e kontaktit, me qëllim parandalimin dhe mos vrapje e të mëtejshme të prutit. Nga ana tonë janë marrë masa që dhe personat e kontaktit të vaksinohen për këta personat e dyshuara. Ndërgjegjësimi i qytetarëve ka ardhur në rritje sidomos pas apelit të mjekëve për të bërë rivaksinimin e fruthit, sidomos për moshat që kanë lindur nga viti 1980 deri në 1990. Kjo për shkak se në atë kohë është bërë vetëm një dozë vaksinës, pasi nuk është përsëritur, dhe se janë hasur probleme me zinxhirin e ftohjes së ruajtjes së vaksinave.